Bashkia Shkodër organizoi për të tretin vit rrallazi festivalin e Shahut Çesk Jubani. Gjatë këtij edicioni, në fakt pak të veçantë për shkak të pandemisë, u organizua në një formë tjetër, në formën e rapid chess. Morën pjesë 8 shahistë të apasionuar, ish trajner, sportista, veteran, dhe kjo është kënaqësia e lojës të një disipline të tillë në fakt. Ky aktivitet mbështetet nga Bashkia Shkodër dhe organizohet në bashkëpunim me Sport Klub Vllaznin dhe lulebora.al.